Dëgjova tash. Nuk po e dëgjoj, të lutem, vetëm edhe një minutë. Kemi shumë s'ka 2 vjet çeverisje. Po mundohem se është argument. Vetëm argumenti është, nuk e dija pas javën e kaluar, ishte Dodiku i mbledhë gjithë ato strukturat e vjetra. Shikoj ç'ashtu duket ta situacioni adriatik. Ta dëmton përmbajtësisht. Mund ta vazhdojmë 10 orë duke folur për asnjë, por kemi shumë tema tjera. Po kuptoj. A bën edhe ta përfundoj sa i përket biznesit, kur thuhet këtu. Kur thot këto që bizneset janë të uje keq, neve na duhet mi ju referu të dhëna. Më lejo tash ti prezentoj të dhëna të Adriatik. Këtë vit, bizneset kanë raportu qarkullim 25% më shumë se sa vitin e kaluar. Kurse vitin e kaluar, kanë raportu 35% më shumë se sa vitin para prak, rrjedhimisht në 2 vitet e fundit ka pas 61% rritje të qarkullimit të bizneseve. Indikatorit tjetër Adriatik... Krasuar me vit pandemik. Me vitin pandemik dhe vitin 2019. Tash, një indikator tjetër dhe vitin 2019. Indikator tjetër, apo fitojnë bizneset mjaftueshëm në tregun e Kosovës. Fitimi i bizneseve këtë vit, është mbi 2 miliard euro, e cila është 1.1 miliard më shumë se sa vitin 2019. Pra, bizneset kanë fitim rekord. Se si e dimë, mbi bazën e ftatimit në të ardhurat korporata që në raportohet ne. Tjetër, është indikator tjetër, numri i bizneseve. Numri i bizneseve këtë vit është rekord krahasu me numrin e bizneseve që ka qenë në Kosovë. Sto janë sa i përket biznesit. Statistikat kur pilezoj edhe kur po dini ty. A mbyllon këtë që nëse keni ju të dhëna tjera, nëse keni dhëna tjera, urno, urno mi shpjegoni. Kto janë të dhënat që ne i kemi atje. Tash, a bën edhe një detaj tjetër ndiva që ka dhënë bi. Vetëm se e përmendën e të eksportet. Eksportet e ta të eksportet. Kemi shosje për me fol fiksin kuvend, domethënë, të lutem Armen. Vetëm edhe eksportet që përgjigjen. Është korrekt edhe në kuptim kohor. Ne kemi plot nevojë për përgjigje. Adriatik, janë dy indikator tjerë, shumë shkurt është. Dy indikator. Indikatori i parë është u tha te eksportet. Kosova këtë vit ne i marrim të dhënat, mirë, po nëse shkonin dogonat Kosovës, po më lejo tash unë të tregoj edhe çka. Kosova do të thotë i ka 3 fish eksporte këtë vit më shumë se në vitin 2019. Ka eksporte të ndryshme të Kosovës, plastik, dyshek, agrobizneset, pastaj material, raw material, se thonë, ka eksporte edhe është e vërtet, ka një diversifikim të eksporte.